kur unë themi që opozita nuk është shkaku i gjendjes në cilë ndodhë Shqipëria, nuk po themi që opozita nuk ka përgjegjësi, dakord? Dhe ta thash. Dhe problemi i madh që ka opozita është besueshmëria. Pikërisht pra, po kjo, po ky është thelbi. Një sekond. Është besueshmëria dhe kjo është arsyeja pse unë mendoj që duhet një lëvizje re politike e besueshme, moderne, perëndimore, me integritet, që nuk ka se si nuk ka mbi supe mëkatet e këtyre 30 viteve të fundit. Dakord? Kjo është arsyeja pse duhet një parti. Po kjo është pyetja ime. Unë isha për këtë problemet e pyetja ime. Se s'mund të jetë pyetje. Jo, më pyetja ishte në raport me të tjerë. Ku qendroni ju? Po këtë gjë. Po këtë po. Kjo është arsyeja, kjo është arsyeja. Unë isha brenda Partisë Demokratike, dakord? Isha brenda Partisë Demokratike. Bëra detyrën time si opozitar, sidomos në pjesën e denoncimit, dakord? Por opozita duhet të denoncoj, opozita duhet t'japi dhe shpresë, duhet të flasë edhe në për të ardhmen, dhe duhet t'jetë e besueshme, dhe duhet të flasë jo vetëm kundër individit, por të flasë kundër modelit, dhe kur flet kundër modelit, t'jetë e besueshme që kur të vit ose edhe një model tjetër, se nuk është nuk përfitojnë gjë qytetarët nëse ne ndrojmë. Apo e bëni u këtë zotëshe? Problemi... A jeni ngritur kundër modelit, më fal. A jeni ngritur kundër modelit Berishës? Se unë nuk besoj që ka një dallim të madh modeli Ramës me modelin e Berishës. Të ngrihem kundër modelit janë 3-4 parti tjera të vogla Adriatikut e ndritit, ato janë kundër modelit. Jo, jo, kundër modelit. Një sekondë, një sekondë. Jam ngritur unë, më fal, çfarë pyetë? Dhe një ndër diferencat që pyetja ime është kuq sepse unë vazhdoj që ndroj thelbin e pyetjes që bëra. Domethënë kuq ndroni të tjera të vogla. Kuq ndroni unë në raport me të tjerë. Pra, domethënë si mendoni ju që kjo opozitë? Ju thoni që duhet një model i ri opozite. Okej, atëherë ju duhet të sqaroni njerëzit që në raport me modelin e vjetër, cilin duhet bëjmë? Dhe ju duhet ta denonconi modelin e vjetër, nëse është kjo rruga. Për kë model po thua? Më thuaj për cilin model po flet. Modeli i liderit autoritar i cili dhunon demokraci brenda partisë, dhunon demokraci në vend, i cili është i korruptuar, i cili nuk ikën nga pushteti, i cili qëndron 30 vjet dhe nuk të rihiqet. Ky është model, gjeni. Ky është modeli, pra unë ju shoh, më fal, unë ju shoh si modelin e liderit të ri. Dhe unë, nëse ju shoh me simpati, domethënë kjo arsye sepse ju nuk jeni kjo politikë 30 vjeçare që është deri tani. Po unë dua të shoh tek ju të reflektuar këtë gjë. Pra ju që të ngriheni kundër këtij modeli, jo vetëm kur është i përfaqësuar Edi Rama, por edhe kur është brenda tyre. Okej. Ose ofron një model tjetër ku është në bashkëpunim me të gjithë, pra në mënyrë më pragmatike, është e respektueshme. Por ama unë duhet të di cili është modeli juaj. Pra ju duhet të mbani qëndrim qartasi edhe në raport me unë mendoj do të zgjidhje, do të prijem, një sekondë. Patjetër, do të prijem tani një sekondë, do të prijem sa të bëri një pyetje, më tha, më përmendi ta modelin jam. Jam të cilë ta mirë se këtë duhet ta kam. Jam unë kundër, po jo, një sekondë ta mbaroj se tani do të prijem. Jo, se është e rëndësishme. Po patjetër, jam unë kundër modelit Edi Ramës, po aq sa jam edhe kundër modelit të Sali Berishës. Kjo ishte pyetja që më bëre. Tani Sali Berisha ka nuk është më kryeministër nga 2013. Unë kam hyrë në politik në 2017. Dakor? Tani çfarë do ti të flas për modelin e Berishës? Të thash, sot unë jam opozit i kësaj qeverie. Dakor? Jam kundër këtij modeli. E thash që Edi Rama nuk solli këtë model në 2013. Nuk e solli ai. Ky model, ky model vuan Shqipëria prej 91-shit. Një sekond. Ti do tani ta them emër me mbi emër. Problem, po mund duash mbash ndihmë të qartë. Unë mendoj, qendrimi i qartë se kaq. Më i qartë se çfarë do të them. Unë i qartë se kaq. Po unë jam i vetëdijshëm. Unë jam i vetëdijshëm që kundërshtari im nuk është Sali Berisha. Mund të fashësh kundërshtari. Një sekond, një sekond. Nuk është Berisha, është Edi Rama. Një sekond. Po prit, më prit. Po se ai është në pushtet. Dhe mund të themi çfarë të duam ne. Po në 2013 ishte si ishte sistemi. Krijoi mundësit që të kishte rotacion politik. Dakord? Krijoi mundësit edhe ky është fakt. I qëndrojnë faktet dhe jo opinionet. Nuk krijoi mundësit. Ja krijuar apo krijoi? Nëse do të thuash i krijoi rotacioni, i krijoi mundësit Berisha duke rritur masën e pakënaqësisë sa i shumë sa që dalla e mori postë. Jo, okay. Dgjoj një sekondë. Kjo ishte mundësia që krijuar. Kishte një sistem ku fakti është që ndodhi rotacioni politik. Ndodhi. Unë po ju them, po normale se nuk i gjeni me çfarë, kësaj ka dyshim. Po ndodhi rotacioni politik, dakor? Unë mendoj që sot jemi, po prit një sekondë ta mbaroj. Okej, vazhdo. Po se Berisha nuk hetoi nëpërmjet FBI-s kryetarin opozitës sa e kohë tani. Lutem tani, lëri tani të mbahet. Nuk i mori vulën PS-s dhe iku me vrap tani. Lutem tani. Se Rama mori vulën. Se kush mori vulën? Kush mori vulën? Vulën e lart në zonë. Lutem tani. Vulën tradicionalisht. Vulën e lart. Lutem, u them pak. Vulën me PD. PD-ja vulën e lart duke marr hujt kundër njëri tjetrit. Në 2013. Në 2013 ndodhi rotacioni politik. Dakor? Shikoj. Sot
Mos fajsoni Rama për fajin tuaj, nëse s'ka kuptim fare. Rama ka një një dhe është zeza më e madhe këtu. Lutem, lutem. Po që ju i merrni hujt nga njëri tjetrit duke u dha Rama hujt, i morët vet. Të lutem. Po faj më e madhe. S'ka ty kam atë që nuk e ke me. Ti nuk e ke me. Faj Rama është nuk e ke me. Dëgjoj. Të lutem, më duhet kalojm publicitet. Kalojm publicitet deri kthehemi se jemi prapë në këtë pikë bisede. Publicitet, rikthehemi shpejt.